Prej disa ditësh, aksesi i shërbimeve online dhe faqeve të tjera qeveritare qëndron i mbyllur. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka sqaruar se është një sulm kibernetik i cili vjen nga jashtë. Sigurisht për të zbuluar më tepër detaje në lidhje me këtë sulm kibernetik, nëse është i tillë, nevojitet edhe një zë eksperti. Është eksperti i IT-s zoti Edmond Liçaj, i cili do t'na jap më tepër detaje në lidhje me këtë sulm kibernetik dhe mbylljen e portalit e-Albania, i cili po ashtu ka prekur të gjithë qytetarët të shqiptar të cilët domosdoshmërisht duhet të merrnin shërbime aty. Zoti Liçaj, më lejoni t'ju falenderoj fillimisht që pranua të jepni informacione në lidhje me këtë temë për Syri Televizion. Faleminderit juve, shnesi. Çfarë ka ndodhur me portalin e-Albania, me faqet të tjera qeveritare, si erdhi ky sulm? Sulmet kibernetike janë prezente në çdo moment, si në Shqipëri edhe në çdo vend botës. Nëse kthehemi pas në kohë duke parë analizat edhe raportet që nxjerrin institucionet, siç është një ndërto edhe Akshi, sulmi në fjalë, siç pretendohet që ka ndodhur, ka qenë prezent edhe vite të tjera. Fakti që ka qenë i dëmshëm këtë rast është sepse janë bërë shumë lloje sulmesh, edhe nga vetë njoftime që kanë nxjerrë, sepse ne kemi shumë pak informacion nga Kryeministria apo nga Akshi. Ata thonë që janë disa sulme të kombinuara. Kjo me këtë ne mund të kuptojmë sepse janë disa lloje sulmesh. Tani kur flasim për sulmin, sulmimi i një rrjeti ndodh për në hallkën e tij më të dobët. Një ndër hallkat më të dobta të një rrjeti apo një sistemi është vetë njeriu. Besoj, sipas opinionit tim dhe masa që shohim, është që shtimi i shërbimeve ka detyruar edhe shtimin e stafit edhe personave që angazhohen në një platformë të tillë. Qasja në internet në rrjet nga një grup apo individ bëhet nëpërmjet një individi të brendshëm, me apo pa dijen e tij. Prandaj ne insistojmë fort në edukimin edhe trajnimin e çdo personi, sepse hallka më e dobët e një rriti është përdoruesi më i thjeshtë i saj, pra jo ekspertat e institucionit. Këtu besoj që është hallka e parë, sipas mendimit tim, që mundet me pas qasje. E dyta, ka disa hapa që mund të kuptohet përpara, sepse sulmi kur ndodh, ka ndodh, nuk është erdhi befas. Aktiviteti, ajo ka qenë identifikueshme më përpara, sepse për vetë ekspertat që kanë qenë apo ato mirëmbajtësit e sistemit, kanë pas një aktivitet të zakonshëm ditor apo javor. Në momentin që përgatitet për një sulm, aktiviteti në këtë platformë rritet. Dhe kjo haset është faza e parë për parandalimin e një sulmi. E dyta është, ka shumë pajisje, sot po flasim 2022-shin që teknologjia tashmë po na rrethon dhe mund të gjejmë çdo lloj pajisjesh, ka pajisje mbrojtëse ndaj shumë sulmeve, të cilat jo se e pengojnë, por e vështirësojnë që mundësinë e sulmit. Ka disa hapa tjerë, të cilat janë ndërtimi i ekipeve mbrojtëse të këtyre problematikave, sepse ne kemi edhe raste të tjera që kanë ndodhur në Shqipëri, por mund të jenë të bizneseve, mund të jenë të bankave, mund të jenë institucioneve të pavarura, të cilat kanë probleme me sulme kibernetike, por ndoshta nuk i bën publike ose nuk i shfaqin. Ndërkohë, në vende të tjera, si rajoni apo në Europë, ka struktura të pavarura, të cilat janë grupe nga administrata shtetërore, ekspertë të sigurisë, ka nga organizata të pavarura, ka nga biznese, ka individ, ekspert, të cilat janë një si skuadër që janë në gatishmëri gjithmonë të sulmeve të ngjashme. Dhe në momentin që ndodh një sulm të tillë, si në një institucion shtetëror apo privat, mblidhet ekipi dhe ata bën zgjidhjen dhe e zaurimin e këtij problemi sa më shpejt. Nga njoftimi që po lexojmë është që si për shtyrjen e regjistrimit të shkollës, si për shtyrjen e afateve të aplikimit në mjeshtria jashtme, me këtë ne nënkuptojmë që problemi është i madh dhe do të zgjas. Çfarë mund të bëhet në këto raste dhe si mund të përshpejtohet, le të themi, rregullimi i kësaj platforme? Informacioni është shumë i pakt që kemi. Fakti që ne kemi një kontratë me një kompani amerikane për cyber security apo sigurinë kibernetike. Kjo jep shpresë dhe jep
një farë garancie. Por ajo, ato sapo kanë ardhur dhe janë instaluar në Shqipëri dhe besoj se nuk është janë njohur aq sa duhet me, me infrastrukturën tonë. Apo, është një, duhet jetë një vëmendje e shtuar dhe e vetë shtetit që të investojë në këtë lloj sektori, jo vetëm në pajisje teknologjike, sepse pajisje teknologjike nuk marrin jetë apo formë pa vetë individin apo njeriun. Ai duhet jetë i kualifikuar, i edukuar, i trajnuar në mënyrë që ai të menaxhojë sa më mirë edhe pajisje teknologjike, por edhe të gjithë sistemin. Ndërkohë, ju that pak më herët që ka disa shenja përpara se të përgatitemi për një sulm kibernetik. Mund të themi se do të ishte parandaluar në kohë nëse këto shenja do të kapeshin në kohë? Shiko, sulmit tila ndodhin në çdo moment. Momentin që ndodhi sulm, si në rastin në fjalë, është se na ka gjetë në një moment të pa vetë dije ose të pa mbrojtur, pra ka gjetë momentin e duhur për ta kryer sulmin. Sepse pajisje teknologjike edhe një website i thjesht është vazhdimisht në sulm, sepse sulmet sot janë bëhen nëpërmjet botneteve, pra nëpërmjet disa robotove, të mund ta quajmë në internet, që bëhen në mënyrë automatike. Pra jo domosdoshmërisht është një individ që po na sulmon. E para, e dyta, llojet e sulmeve janë të ndryshme. Ka sulme të cilat në mund të sulmohet i sistem edhe nga burimi ku mund të marrë nga një hallk në rrjet. Pra mund sulmohet një institucion dhe nëpërmjet atij institucioni mund sulmohet edhe një institucion tjetër pse është i lidhur me të. Pra nga ndërlidhja. Pra kjo sulmet janë kanë një dinamik shumë të madhe. Prandaj është sfidë për gjithë botën dhe jo vetëm për ne. Ajo që ne duhet të insistojmë është shtimi i vëmendjes si për burimet njerëzore edhe për pajisjet teknologjike mbrojtëse. A mund ta kategorizojmë në një lloj sulmi të caktuar këtë që është bër në portalin tonë? Përmenden rastet e ransomware-it apo rastet e DDoS attack. DDoS attack janë sulme të cilat i shtojnë trafikun një platforme në mënyrë deri në atë pikë që vetë platforma nuk e mban dot më trafikun apo kërkesat për shërbime dhe ajo shërbim bie. Rasti tjetër i ransomware-it është një lloj virusi, mund ta quajmë, i cili ka qasje në rrjet, por këto ndodhin nëpërmjet një aksesi të brendshëm, të cilët është ka ndonjë kohë të gjatë derisa të arritë tek individi që nuk e ka informacionin e duhur dhe të arritë japi aksesin grupit apo hakerit në të fjalë. Pra, është besoj që është edhe gabim njerëzor, por mund të jetë edhe gabim infrastrukture në qasjen e në rrjet. Pra, ransomware është një lloj virusi i cili ka akses në sistem, mundet me pasqasje në informacion edhe e enkripton atë informacion në mënyrë që ti mos të kesh më akses. Mirë, po ky ransomware-i, sulmi, e shkatërron edhe e dëmton shumë informacionin që është në brenda në të. Në djenin tuaj, kemi pasur raste më herët në vendin tonë që të jemi sulmuar në këtë mënyrë nga pikpamja kibernetike, flasim gjithmonë, të jemi sulmuar në këtë mënyrë dhe nga jashtë. Ka pas raste, ka vazhdimisht raste të tila, si për ransomware, si për DDoS attack, sepse janë sulme të zakonshme që ndodhin. Por ka ndodhur në sektorin privat, mund të ketë ndodhur në individ dhe jo në këtë lloj formati dhe për mase, siç është rasti në fjalë. Është një indicie tjetër që sulmet në përgjithësi të këtij formati kanë edhe indicie politike, të cilat mund të jetë për çështje gjeopolitike që ka të bëjë Shqipëria. Edhe për vetë situatën ku ndodhet bota sot. Kështu që pra nuk përjashtohen rastet, por ajo çka unë shoh me shqetësim është izolimi i rastit nga vetë institucionet edhe nuk lënë në hapësirë që të paktën ata që janë të fushës të arrin të lexojnë ndryshe edhe munden me dhënë në një kontribut rreth rastit. Pra, shihni si shqetësues faktin që ka një mungesë kaq të madhe informacioni nga ana e qeverisë mbi këtë sulm kibernetik që ka ndodhur. Mendoni se do t'ju ndihmonte më shumë informacion ju si ekspert të fushës që në një farë mënyrë edhe ta stabilizoni gjendjen? Absolutisht. Informacioni është dobi të gjithëve, jo vetëm tonit, por edhe atyre, sepse aty po flasim për një aset publik. Dhe jo aset institucionit apo i qeverisë. Kështu që përsa kohë është një pronë e përbashkët, ajo duhet të jetë e hapur informacioni i cili nuk cënon procesin. Kështu që nëse ne na jepet lloji sulmi që ka ndodhur,
rrjetet që janë prekur, mënyra se si është goditur, sa ka zgjat koha e sulmit. Pra janë shumë detaje të cilat ne na jepin kohë që edhe t'i analizojmë edhe t'i shohim se cilin atë në të sektorin dhe edhe fushën e tij. Ky sulm kibernetik a rrezikon që të deri diku të na vjedhen edhe të dhënat, duke qenë se është kthyer në një kryefjalë kjo publikimi të dhënave, por edhe vjedhja e tyre. Rrezikojmë në fakt të na vjedhen të dhënat duke marrë parasysh që të gjithë si qytetarë shqiptarë kemi pasur të detyrueshëm aksesin në Yelbenia për të marrë dhe shërbimet e nevojshme. Përpara se të bëhet një sulm, kemi disa hapa. Bëhet para një vendoset targeti që ka individi apo grupi i caktuar që do të bëjë sulmin. E dyta është vendoset qëllimi që është sulmi. Pra janë disa hallka përpara se të ndodhë një sulm. Është qëllimi dhe kë do sulmoj dhe pse do ta sulmoj, pra është interesi i grupit që ka. E treta është ndjekja e targetit apo objektivit që është në rastin e fjalë, pra identifikimi gjithë platformave në rastin e fjalë qeveritare, ku i marrin shërbimet, gjitha identifikimi IP-ve, i sistemeve, çfarë sisteme shpërdorin, këta janë informacione që merren nga jashtë. Pastaj përcaktohet koha e sulmit. Në momentin që vendoset koha e sulmit, gjendet momenti i duhur, edhe individi i duhur që mund të japi akses në rrjet. Dhe pastaj ndodh sulmi. Pra, janë gati 5 apo 6 pika përpara, të cilat japin indicie edhe vetë, sepse do të shtohet aktiviteti në platformë. Pra nëse ne mund të marrim rastin që ne jemi 2 milion apo 2.8 milion banorë dhe mund të marrim 1 milion apo 1 milion e gjysë kërkesa në platformë, në rastin në fjalë do kenar 3 milion, 5 milion kërkesa, në mënyrë që sistemi mos të mbajt do të ngarkese dhe bije. Ato që ka ne sugjerojmë, për rastet në fjalë, është edukimi i stafit brendshëm, të ndërtohet një akademi e brendshme në çdo lloj sfere, sidomos për sa i përket fushës social engineering, apo siç është çështja që punojnë të thjesht, mos bihen pre e emailëve apo e spameve të ndryshme që vinë, sepse japin akses dikujt nga jashtë që të hyjë në rrjet. Në momentin që futet akses në rrjet, ne nuk ndihemi më të sigurt si për të dhënat, ashtu edhe për sepse kompromentohet rrjeti. Tjetra është ngritja e kësaj grupit të eksperteve apo e një strukture për rikuperimin e të dhënave, të cilën ndodh si për rastet në sektorin privat, ashtu edhe në rastet e sektorit publik. Kjo është në gjithë botën, kështu që duhet aplikohet edhe tek ne. Ato hap që është bërë tani, që janë individ të institucioneve shtetërore, kanë ardhur nga kompania që është përgjegjëse për cyber security-n, pretendojnë disa ekspertë nga organizata të cilat nuk i kanë përmendemin organizatave, janë thënë që kanë shkuar disa ekspertë, as emrat e ekspertëve nuk janë dhënë, kështu që kjo duhet bëhet e mirë fillt dhe jo në këtë lloj forme, siç po jepet në media. Tjetra është, ka mënyra të sigurta dhe mënyra të avancuara për menaxhimin e një sasie të dhënë informacioni siç është në platformën qeveritare, është që të dhënat të qëndrojnë në cloud. Cloudi është një ndër servat ndër më të sigurt për momentin, që mund t'i bëjë ballë edhe sulmeve të tilla siç është e para, e dyta, të dhënat që ruhen aty janë në servera të shpërndarë dhe nuk janë në një vend. Kështu që kjo e bën edhe më të sigurt, edhe më të mbrojtur një rrjet. Ju falenderoj shumë për të gjitha informacionet. Faleminderit juve.